e kompost burim për qefi. Kur prisht ma ka. Fëmijës kompost, edhe i kom thonë, martëu, veç më stoj flisht. Po. Edhe pak sa kam kyët, unë e krejt punë në bërë i bëj. I ku në gashme me po burin po, edhe po, me një gru tjetër ti? Me fëmi, po. Me fëmi. A fëmin, të isha i këshyri si me ka të metë, jeta qështu. E qëtë ashtë një metë. Burim ka ndekve në shpit, burë këmëra i 4 vjetë vetëm qëtu. Vetë qëtu kërë. Thënë, hajde paguje rrimen, një thmi i kunautit. Po. Ka pe këto, thash e që, thash atje. Ku mi pagu, thash me qam mi pagu. Kush ma pa pagu rrimen më atër? Të e keni keni marë, thash që ka dëni bëni. Në luft, kretë lufta që konë me thmi një konë. U kry lufta unë me tajnë konë, kërë që më dopi thmi dhe. Tha më tër, a ki dëshirë për me që më damë Skënderaj. Përshëndetja, a i lodha, a i mirë? Oj, ka pak. A më tërgën që është po kujdesën në shpetë plajqë? Mirë shumë. A ka po asë rasin a i herë janë ku shumë edhe nuk të kanë gjindë ose... Ja, mirë, këmë ka përqyë me dritërën, me mëtëra, me kretë. Që është po të presin, atë kanë pritë mirë? A po kalën mirë këto? Mirë. Une i bëj 10 vjetë. Që i morë qëtë. 10 vjetë? 10 vjetë. Edhe fëmijës këmë pasë, burim ka ndekve në shpitë, burë këmëra i 4 vjetë vetëm qëtë. Vetë qëtë këtë. E këmë pasë këmë natën në këtë parë, po unë në shpitë e mimë kanë, këna posë shpijat dane. Po. Vesh me një shpijatën, vesh dojë matë. Edhe hënesë si kësha vjetë për ma ardhë. Se që është dufke këtu? Dufke, mi pos vjetë për me orë këtu. Me orë, po. Edhe i musha 65 vjetë, vlovë më ka. Se i diqë vlovë gruja, kërë farmusijës kësh me morë. Po. Me 2000, edhe ka ngo mas me. Ka që më Prishtinë, me më këqyrë për zemën, ka që krejtë, kërë farë problemës të këmë posë. Së më smunë së këmë posë. Dhe më krejtë në rejgulli? Në rejgulli më kam, edhe dikurna. Vike një u kone e lushtakve, sociali, me më kontrolua. Edhe vlovë, në telefon, më tër po vinë qështë, më tër ki kujtes, me që krusë këmë ditë shkonë si më kanë, dhe qërda, më ka dhe i vlovë. Edhe kështë të një kunatë, vjenë një thmi i këshive, thëtë, po të thirën, thëtë, një më tër edhe një farë djolli qëtu, edhe unë e jërda, kështë i pisaj të kënate e jërda. Aja mëtra, ka dalë, edhe djolli, unë gjita, veç sa po ta hongër ka ftjel, shpërrit i dhez, aja mëtra, kështë një farë cyko kam, e lështalve, e prekë shpërritin, edhe unë e bona buk, hongëra buk edhe shpërritin zëjt. Edhe kështë një farë fijyko për buk, edhe aja pëkshynë të nëndë. A i djolli shkoj mirë u zëtë, taj më tërë ku ki buken, është që sa du. No. Edhe kërse herrej, i bona letrat, edhe u kom i farë i fatë ka po semnin, a i koj ndë këti palocit. E që buni aj? Aj, tha më tërë, a ki dëshirë marë qështu. Thash një dini, thash zitë, thash një pësheni, thash burim ka dekë, thmi s'kam, jam e done, kur farë mundësi e vlovë s'ko më mojtë, edhe kërkush. A i vlovë i malë, ishtë pa qefë edhe grunë pa qefë. Këti i të voglit të ndesh gruja, edhe më dashtë. Dhe më thonë së kujtes ka kërkush për ty? I më kujtes, vlovë më bikë harë gjithë. Harë që po? Më dullin 40 evra. Po. Edhe më një me kjo vlovë, ma pange kjo rrimen. Vlamë ka pagu te që i morë. Te sa jo. E në runë sa hotat, e tani në sa hotin e ri, u të fkeja di porët për me. Po. Se nuk po më edhe me fëllë, thënë, hajde pagu i rrimen, një thmi i kunatit. Po. Ma prune fakturë. E di që ka thash, ka pe tyken, e morën ata, ne pagu i të një shtyken. Po. Skam që më botë, ashtë përfyri drejtë. Edhe më prun një qikap, thët Bobi, thuj Gjemilës që e, që Gjemilë i ka në emë, që fakturën për rrimë.
kape këto, thashe që e thash atje. Ku mi pagu, thash me qam mi pagu. Kush ma pa pagu, rrungën motër. Vlo mi pagu për këtë gjithre në jërë edhe u kryje. Kur mas më ka për mu? Thash, të jo keni gjeni marë, thash që ka dëni bëni. Sa e fështirë ke për ty kur e mure në ta token? Burri ju kanë gjallë, edhe dish burri, mos e kanë lakër. Mos e kanë... 7.000 evra i morën token, veç 1.500 në i ka dhonë. Veç 1.500? Veç 1.500. A ki pas mu kontakt me ta, ose a ki tentu me folë mu me ta? Ma më ka tha vla, më tërën, o zëti maj malë, së tanë, dhe e zëtit. Edhe ku më... E ki lënë dhënë cu? Qëshmë ka tha, qëshmë ka tha vla. Qashtu ja ki bo, mas mire o mi alon zotit, a jedin qa... Më tërën, dhe e zëtit, se kur gjë nuk ka. Zëti i ditë tana këtëj. Se a përshë zoti ku t'ka prun këtë shpi ka shtë mirë? Edhe ku m'lanë. Edhe m'ka morë vlovë gjithë. U martu mas 3 mujë dhe që i rda këto. Po. E morë një pëdujidhës. Thmis kësh pose, thmis ka gjithë, thminja o rëtën. Po. U martu më thminja djoli vlovë, qipja djoli ka postë. Djoli më Prishtinë, me nuse, qika në Gjermani me bord vetë. Në luft, kretë lufta që konë me thminjën konë. U kry lufta unë me tajmë konë, kërësi më dopi thminjën. Kërësi dopi thminjën? Kër. Apo vinë me të potash, apo të vizitojnë? Për djo li vlo, më gjepi Prishtinë, a që kam ka morë këm nejë. Pak pashko në Gjermani të burë. Po. E më ka ndosh mu, më ka me dash njën ta dhe aty në... Edhe ata të dojnë edhe? Si nalë, se një në i dheqë. Po. E tani ma qashtë. A të thëshin të kena sinon ty? Ma. Edhe qështu jeta, a kunauta, e kunautës, gruja vlotë, kunautës që më ka dhe, po. Më thjerë, fëlli me ta. Halo fëlli me ta? Gjithë fëlli. Gjithë. Po, gruja vlotë, kunautës dë vlotë temë. Një qënë evra mi ka prunë, i ka bënë jetë për vejeti, për shpirë vejetin, në ke ne në ljufë shumë gati. Po. Gjithë ku një këmë gjinë, gjithë, me i vetësoj. I nashku shumë, i nashku e. Me bakse, me krejt. Unë e klinës në bakse, te dojte djollit e qikës. Asë jëmë qëkësh më kur të i kry lufta. Dhe sa u kry lufta. Dhe sa u kry lufta. E kur deshten për me të pru këto, që është thanë? Për me të pru në shtinë? Unë thanë, a djollit që erdë, thamë mëtër, si hjemi në kalëzëva, qështë qëto. A ki dëshirë për me që ndamë Skëndëraj. Thash vlov jam, thash unë nuk di, thash ju e dini. Thash ju e dini, thash që shumë a mirë peshen i që vetën, thash jam. Po. Do, pejko ne. 4 vjetë këm nej burri që më ka di në qatë shpi që ato. 4 vjetë, e sa të shtire ki pas ti vetë me nejtë atë, në atë shpi pa burë? E pa burë, pa mu më vizitojshë një vlasë një. Po. Edhe shkësha të kënetë, të kënotë. E kalojshë kuhen me ta? E këm pas, njipi në këm pas në këshi, kur gruja një pi të më kalio vetëm. I kon shumë e lidhne me ta? Shumë e lidhne. Me qaj, me buk, me kërbisha pi të meve, oj, teze. Se aja dritore e banë e supon, dherë këtë që i kam thërke. Oj, teze, ajte të pina qaj. Ka njerë thëke, nuk o këtu thëke, nuk o teze ja këtu ja bi këna në vetë. Sa du më thirë në të lëvën gjithë. Halo të thirën, halo ju mungon. Po, ju mungon se mëtëra në kompost, tash, reja djollit mëtërës. A vinë me të marë, me të thonë hajde? Po im kanë. A je konë? Po im kanë, shpesh. Shpesh, e pagun toksin, vjen merë. E kur erë dhe këtu, apo më të regonë qysh a u ambientuve me venë, sa kohë të duftën për mu ambientu me këtë venë? Fel, e kom kuptuve, një më shku shumë mirë me tanë. Ku mujtë me ecë, që një më shku në ka qitë mushetit e dritore, krejt. Krejt këta e vena që një më dalë në këtë qyqen. Mas 8 mujtë, 7 mujtë, që ashtu është qyqja, mas me e. Ma të lidhë me ta jena për zërë shku të përsh të buka atje. O është të hungrë bukë, sigur. E qitë qyqe, kër i marë dhe këmë gjithë, së disa plaka, e pleqë. Krejt jenë dhejka ta. Jenë dhejka. Vesh dy janë, Roma Shaboni janë. E unë e hova jenë amas tyne, ata jenë dhe krejtë, pleqë e ploka. Na jenë ata është të parat gratë. Të me thonë, ju ko keni të parat mas tëmbe? Për mas tyne. Mas tëmbe. Të, edhe jena dollë, për të pisha ta, neja, me këqyqen.
këna punu me gjelpan, këna punu me qarab, këna punu, krejt, krejt, krejt. Që për me hup kohen këto? Me hup kohen, po me hup se këm punu shumë me gjelpan. Qikës vlatja këm punu dy këmisha, i këm punu me njila. Rez vlatë që ati djali që i ka dek nana i këm punu këmish nosës, me njila, krejt, krejt, krejt. Pe durve të minja. A po punën halo, a ti ki dur të halon funksion, apo mund është me punu? Po tash, pës nuk pa do me kërkush. S'po do në kërkush? Kom punu vëll. I s'po do në mu me punu e të kjo? Edhe kjo, shqivi që i ka maru rez vlofte, qikes vlofte, i ka ke me gjelpan. Na dyja me gjelpan gjithë. Po unën e të pishat ati na doj. Edhe të pishat, a ju thëshin diçka këta? Ja, kur. Veq, dilni, a mune me doj. A muni me dorë? A muni me dorë, gjithë. Më thaj që nuk i posë fëmi? Jo, nuk më posë. Nuk i posë? Dhe gradë, në ka që burë, një më kanë, këm ne, dy javë, u kanë të rëdhëva, mirë. A të ke diçka burë që s'ke posë? Kur, edhe i këmë thanë, martëu, veç më stonsh, tash drejt, më stoj fleshtë. Po. Edhe pak sa ka në kërët, unë e krejtë punë në bërë i bëjë. I ku në gashme me po burin edhe me një gru tjetër ti? Me fmi, pa. Me fmi. A fmin, thësha i këshyri që me kotë metë. A, i një mëj ka pak mrena, po aja dhe të bëpun mrena, unë me pulla, me zëj, me ljëpe, me... Krejt mirë është. Ma kanë mytë shkijet ljëpen, se qëfa ljëpe kënë posë. E ta kanë mytë? Po ma kanë mytë, në ljuft. E, qështu, tash, nuk po mëj. Nuk po mëj. Së po mëj në kongo. A A të kam jetë marak që s'ki posë fëmë? Kur burë së më ka thamë? Kur s'ka? Kur. Hajtë, bre, sa këna është kush me ta? Të pas ka doshtë, hakikat që të shumë hakikat, kur. Ta është pëmë bje keqë, kur s'në ka një kush të fëllë me ta? Kur? Asë një përlo, asë njëherë? Ajë, ka të këtë? Po, normal. E kur? E qyshe kuptejshë ti, qyshe... Me duru me shumë vesh në. Me duri një morë vesh. Që me marë mësim edhe na që është me u kuptu? Ka punu, a ju ka punëtërë në Zvicër e shkon, e se e rda, onë e më nuk u shku, se ka një vlasni një. Pse se ka një vlasni një? Nuk dhijë, zdhijë, kësha qefënë. E dhe, i vyge, ata dy mësusa e në kanë, tjertë, njën Prishtinë kanë mjetë, njën kanë Gjermani, shtatin ka ta. Shtatë vlasni. Shtatë vlasni. E dhe burjem, krejtë punë t'i ka boj, dyktu ka burjem. Me traktar, me këna pos livell, këna pos të ora, a i kreti përna. A i dhe ishe na i herë nalu se bol ki punu, je ljurë? Kur, si më përzikur. Si përzi asë një herë. A kur ku muj, këna dollë. Edhe laf e gaz, me qika, me grome, ka njerë të ke, i dhe ula plosë, kështë të lotë kërë. Unë veç kësha, gjithë me mesa, me kretë. Tu i gjvësh kalamyqin, tu i kësha. A i dhe ula plosë, po... Grani rënit, a ki, hej, dola flosh, më bëjt e dozi, që i më konë shumë kështu e din. E shëqnushme i e konë? Jumë konë shëqnushme me qika e me krejt. Me krejt. Heqke burë jenë ple, ishe shtuve, dhe ma një bardakuje, e këpëta isha unë e qesha. Ska pas në mujaj me full në është, a veç me dur e ki kuptu qka ka thëtë? Cigaret, ata, umërja bilbona, qka jeni jo, ta shna merë, besh qështu. E tash këtu a puknua qështu ka lëmë këta? Edhe këtu nuk kam që me fëllë shumë. Se këm posë marak me fëllë kadole, si qikë, si kërë më martu, si... E këm posë mërësi shumë me fëllë, me zotë nëllë. Niku natë këm posë, fëllëke me zotë nëllë të e ko gradicës. Alla i bërtet ke burri vetë të ke dole ata plosë zonin. Pse? Se fëllëke me të modha? Fëllëke me të modha, ja. A, une... Ta është në në shpe thamë kohë gjërë. Një më kohë dhe ta kënotë, 7 kënotaj në konë. 7 kënotaj. E a i ke që mirë me to? Mirë, pa i të mërmenja. Ato i kanë posë mi. Po. E nuk kanë posë, ne mi kry punë në kreqë. One, kërë në kërdilësha për i modje, pefshi gjëmat. Shpërit në rrimës, në shpërit drungës, o dhe ka... Të në qëtë punë të buktë. Fshisha, olloj në përkanë fëmija, Ka njerë të isha prit në bërvis parë, ka njerë, zdo isha zonë. Krejt që të puni ki bo edhe je që ka që fort? Bashra lohin krejt, edhe me ora, me livodhe, me pasol, me kalamësh, me krejt që këmë. Edhe mas i mdo, burën jam ish në punë, së po është të përmetë, më dhikë të. E masha këllicën,
zhvesha pasulin edhe hisha fis, qa u pjek, kalisën e mosha, kërë kërë kësha punë, mrena. Një ditë gatuisha, një ditë zgatuisha. Një ditë zgatuisha. E që isha trejte, edhe jeta qështu. E që e tash një metë. Jo, së si e metë, po më ishe me hitë herën e kalume kur jo më ardhë. Një më konë bajë. Një konë bajë. Një më konë bajë. Herën e kalume s'ke mujtë më qua asë në komë. E ratizë. A përshar tash për të shumë, mashallah, mirë koke. Faleminderit shumë, faleminderit. Na faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Na fokë poqët. Shola zëti urunë. E keni na fokë, e keni fatë, e keni zëti urunë. Edhe ti, shola zëti të runë. Kër jeti mirë, na krejti e mirë. Unë e kam qenë me jetë, po runa. Ruhesh, po. Duhet me përgjënë. Duhet me muaj, dikon. Duhet me muaj, runa shumë, kam kujtes. Se tani, kur na i koma, na i dyra, që më vynë tani jeta. Jo, që ashtë të të. Shumë, shumë rrugane. Ruju, ruju, sa të munesh. Vesh, e kom posë burin për qefi. Kur prisht ma ka? Kur s'ta ka prisht? Kur, asune, vesh ma bëshin tonë. O, thëshin për qyspi. O, thasha, na belbona e më rrën vesh qështë të dy. Falimderit shumë për i të e që ndave po. Ja te prëjva. Jo, hitës ja ke te prëjva, na ki knoqë.